Dobro veçe. A valla, boll po vjen ati, që ko Kosova hini në UEFA, hini FIFA, hini Ziza, po vnoj liberalizimi viza. A unë s'un po hi kërkun hiq, as kaçak s'po hi, s'po leknusi. Po nese tash me si presidničke Kosove Hashim Thaçi, do vi, do rrim, do ham, do pim, do zhivellatim, ose do. Ku je, Zorani? Ja ovde. Kako si? Dobro. A je dobro, a jo? Jeste, dobro. Pa, shka është kjo? Lota. Rrota somes. Neću, rrota ime. Alla, hile, Zoran, që sha Milanka? A, Milanta, një ka. A është që ashtu e fort që shokon tëp? Neću, la, top jo, është përthy. Mos u ba marak, Zoran, se e lepitu Milanken. Jeste. Hashime, predsjedniče, perhajr. Hajr paç, edhe juve ju kof perhajr, e hongshi me qnosh. Shnosh kë fandis. Po shpresoj që me si ti e zgjell predsjedniče, besoj të bëhet mille dhe ti je zemra mira, shqiptara zemra mira. Apo ma maron një shtëpi bre? Zoran, shka po ta qaj mollin, unë mjeshtër, a? Unë nuk punoj në ndërtimtari, por me profesion jam president i Republikës së Kosovës. Jeste. Gospodin predsjedniče, a me të vetë, a peqon hala? Zoran, shkon se na bone horë. Gishtin? A, gishtin. Zoran, kësaj radhe nuk peqoj fort gishtin, sepse gishtin ka dalë në penzion. A, jeste. Gospodine, ne po ta dojna shumë. Faleminderit shumë që po ma doni. Sepse është për më dash, Zoran, presidenti i Republikës së Kosovës. Jeste. Da. Fol, Zoran. Po, me qu? A peqojmë ka një? Ku me qu, Zoran? Në goj. Që në goj? Zoran, e shka është kjo, Zoran? Raki, shpiju. Zoran, tash e ke mujin e shenjtë të Ramazanit dhe unë në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethon nuk e përdori. E, Zoran, e mahan. Shta mahan? Jo, bre, Zoran, po tham nesër e hone. A, jeste, po ja, nesër e hone me punu ata që kanë puna, neve po rrime. E, gospodin predsjedniče, me të vetë mos po ngushtoja pak diçka? Po çfarë ngushtoni, Zoran, ko ka veni i madh e i gjanë, çfarë ngushtoni, vetëm urdhëni. Jo bre, kështu, thash ngushtuja, po tham mos po të ngushtoj 500 euro për mi gjanë. Po, more veç kallëzon ku të kanë hup se me i herë t'i gjoj. Ku? Ku, Zoran? A, Zoran? Predsjedniče, gjithmonë hajgerexhi. Zoran, apo më kallëzo diçka? A, jeste. Me bujqësi shka i keni punë? Apo poni një toka, apo mjell një ara? A, nishta. Sarnishta? Tallishta. Tallishta? Vakti e ha kashtën, Zoran. Jeste, një kako bakti, bujqësi, na infrashri, një kako një që i që. S'po ka, ti bile me pasi të laktol, po s'po ka. Po, Zoran, këtu duhet potencoj qartë. Potencoj. Republika e Kosovës do ta dhuron një traktor Ferguson, 33, të kuq, me kabinë dhe me prekolicë. Jeste. Dhe ju, Zoran, me këtë traktor do të integroheni në institucionet e Republikës së Kosovës. Hvala vam, gospodin Thaçi. Jo, me sho me non. Neću më shoj, po s'po ma goja Thaçi, Thaçi, s'po ma rok, s'po ma rok. S'po ta rok, qu livrit antenën pa ktheje pi Drenicës e ta rok okell. Jeste, Gospodin predsjedniče tash, besoj që ti je ba predsjedniče Kosova, po do të bëhet mirë Kosova Metohia. E, Zoran që të të prita. Ju e dini se me Metohin çdo gjë ka marrë fund. Metohia ka vdekur, e kemi varrosur dhe i kemi i majt pamet për ta. Boga mi ne znam, zotit lash nosh. Kof shnosh. Nashta pak vonë, po... Për të pame kur nuk ka vonë, Zoran. Po, jeste, jeste, ja. Po mendoj që po bëhet mirë, po bëhet mirë Kosova Metohia, po bëhet. Hej, hej! Jeste. Merr frymë thellë! Lshoje frymën gradualisht! Përsërite, shka të tham, shka të thot baba? Ne, kështu, oca umro, po, vdeku, ba. Zotit lash nosh, Zoran, Po, shumë shnosh. nashta pak me vonesë. Ne, jeste, Përsërite, jeste. e dua Kosovën Republik! E dua Kosovën me... Re, re, Me reja. me re. Republik! Re, Republik. E dua Kosovën! E dua Kosovën. Edhe anë, edhe ben. Edhe anë, edhe ben. E dua Linda Morinën me qifteli! E... E dua Linda Morinën me bisht. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Jeste. Zorani do të jetë qytetari i Republikës së Kosovës, i cili do të integrohet. Do të punoj, punoj, punoj. Do të punoj? Unë punon? Po. Ti punon? Jeste. Ata ose ato punojnë? Jeste, jeste. E, Ne punojmë, ju punoni ka pak. Ata ose ato s'punojnë hiç veç hajnë. Dhe tash e tutje Zorani do të jetë pjesë e institucioneve të Republikës së Kosovës. I pari o Zorani që do të merr pasaportën e Republikës së Kosovës si shtet i pavarur, demokratik dhe sovran. Urime, urime Zoran, ta gëzoni, ta trashëgoni. Fala, fala, fala. Puthe. A ka mundësi një selfie? Mos u gut. Jo, jo, pasaportën, se ka kush mu. Puthe! He, Zoran, he, cec! Fry, fry! Bravo, Zoran, bravo! Priti lojkat, hinen! Urime, urime, Zoran, ade. vam, Fala, hvala vam. fala, doviđenja, doviđenja. Jeste, Ede, evo. hvala vam. Zoti i predsjedniče da je plaktolu, mar. Da, da.